Latifa dhe gruja parë, më dha baba mue. Edhe ja rrita qata tre fmi, unë jam konë shumë e dhimshme për jetima. Fmin e mi i kum shti, dadë më thirë, që më kanë thirë fmija këtina. Po, tyne. Po, që mos t'ju shko menja qërë këta me non, na pa non. Kur se kanë ditë. Apo na tregoni cili u kon qelsi dashnis t'ju? Qelsi u kon, na ku jena martu, i këna punu të dytë njashit. Keni punu njashit? Njashit këna punu, e i këna rrit 10 fëmi. 10 fëmi? Po, 6 djel e 4 vajza. So e ke pas të vështirë me u kujdes për 10 fëmi? Ja, se kum pas se pak kohë jem kon Gjermani, po tani kum pas bo një farë operacioni të vogël për një vlla ku më lkuar në Beograd, e kum nejtën 2 vjet pushim mjekësor edhe mu në të më shkuar në Gjermani, e kum gjonë të. Edhe na këna në gushë që shënjë, shka me punuje në razitën edhe këna pas peme, tuke, rrushe. A keni pas najherë naj moment që keni tentu me undo se... Ja, më ndo asë një në s'këna guxu. Pse? Se edhe ma keq kishëm sa ti. Kjo punë e... Apo mendoni që atëherë koha me mësit u konë ma e mirë se që tash e pi gjejnë vetë? 100.000 herë ma mirë u konë. Ma e mirë, pse u konë ma e mirë? Pse në me mësit jena konë, po pak e këna këqyeshë që shojnë, a ban a s'ban, edhe jena razitën edhe mo nuk kena prish kurrë. E tash që pundohen shumë lehtë, kush është fajtor për... Po tash që më nuk e di ku shumë, për dy portë Pse po mendoni që pundohen, nuk po mujnë me jetu shumë bashkë me njëri tjetrin? Pse që ky ladrimi në për kafe që i ladrojnë, mashtruhen. Mashtruhen. Po mendoni që po dolin shumë liria tepër t'i ka po që... Po, mashtruhen, nuk e njohin njëri qëtë, që në dhe tani prishën për një trosen. E kështu na, neve na kanë dhonë prindit, mu më ka dhonë babi jem, edhe unë s'këm fol, as po as ju, këti i pa dhe gruja parë, tani më dha baba mue. Edhe ja rrita qata tre fëmi, unë jam konë shumë e dhimshme për jetima. Edhe tani i kum Je kujdesimi pas fëmijët e tu, tash ata dojnë dy atë. Shumë, shumë ma shumë se kështu shka dukën, ma shumë respektojnë fëmija e këtina. Dy qika i kanë ma tjetën, dy me këta, po këtu ato të parat e dojnë ma tepër. Ma shumë se qikat e tua. Po, edhe kjo i dojnë ma tepër, veç ato i ngojnë, për vetat si për matë për. Veç ato dyja i ngojnë. Veç ato. So ju kanë bo krenar fëmija ju, so kujdesen për juve. Ata Shumë. kujdesen shumë. Edhe këto jetimet që i kum rritë shumë qika kujdeset, edhe djelët e mi shumë, se ata nuk jenë jëdhnu e pse këta për këqyrë ma për. Këqyrë ma shumë. Po, se kanë thonë, unë i theshna me nonën këta, din janë qysh janë. A ditin, za mos me një fëmija, unë e fëmin e me i kum shti, dadë më thirë, që më kanë thirë fëmija këtina. Po, tri tyne. Po, që mos t'ju shko menja qërë këta me non, na pa non. Kur se kanë ditë. Që... Edhe ata ma shkurt, tri qika i kam partune, po keq i kum qu në Gjermani, edhe 5 djeli i kum qu në Gjermani. E djemta i kitë martu? Krejt, edhe kanë krejt. E veç ju dy jetoni këtu? Veç që tu, këna orë pi Stroboqine, se këna beni panes, pi cinë. So për keni të vështirë me jetu veç ju dy, tu e pas parasysh që fëmin jashtë, në Gjermani. Po, vështirë, po, hajt mos t'jesin fukarar, një një djali mrami, a din? Këta po kanë, e ky ma nuk po ka, ata dhonshin, po nesër me dek, na, nështë si kishin dhonë, fëmija i kishin me qëtë. E tash A ka mirë. pas rast se i keni thonë njonit prej djemve kthehu? Ja, kur, as i thamë Mu kur. kanë dhënë, mu kanë dhënë. Jem konë që tash e smut emergjenca, më ka ardhë, më ka marrë, po, një herë i thira. Po kur nisa me bo ma mirë, thash, rrini, se ju thirri une, tash jam mirë, se pi tensionit une. Inshallah kalon. Po, inshallah. E apo na tregon çfarë mendimi ki për vajzat e reja? Apo janë të respektueshme që e kontin kohën tonë? Pse kanë ndryshuar që kaq shumë? Po, dikun, dikun janë, dikun, dikun janë, se unë që e kam rejën, vetë e ka gjetë djalin tem, edhe e këtu mi të Suharekës. Po, qysh ka thënë djali em, aja e ka ngu edhe e ngon edhe kërqysh s'ka, shumë, shumë. Tepër, tepër, tepër. Bile na thejshin, hajde, a din tash në Gjermani. Thash jo, thash ne me ardhë me dek atje, smut, shumë. Deshtën me ardhë nesit, kur e pas vetin që një trup ma mirë, hajt, hajt, thash, e që i thash këtina që. Po krytja, ma shkurt unë më thirrin për di djelë të rejat, hajde këho, ka 3 muj bili rrini, po. ose po ta pagujmë ka 800 era sigurimin për këto, 800 për këto, muj për muj, se janë 5, të i qi ka 8 rejat nëpër puna, e kem pare boll, ju moj në këtu nuk më thonë kur, mo nuk vi, 6 herë jem shku masanena, mo nuk shkoj, se pi shoh që krejt po punojnë, fëmi janë shkollë, nuk du m'ja prish terezien. Një qike kam mo pasunike, në s'ka kërkun ma pasunike, 20 e kusur banesa i ka të vetat. Atje, veç me burrë, me dy djelë, me dy reja. Punojnë edhe djelë shumë, edhe qikat punojnë shumë. Edhe qojnë mirë, kur idhnim nuk më po. Çka ju kishi thonë që tash fmive publikisht? Fmive ju kisha thonë faleminderit fmija me djem e qika krejt. Për për respektimin që gjithmonë ma keni bo, edhe unë i kum çu vetë mramin, jo se ju jeni shumë pak ma të fort, po jeni pleqe qyre, duhet me nejt pa tjetër. Ju, kum thonën, edhe ti banu sikur ata fmija tu në mësujnë si ata se atje diqysh është për fmi ma mirë është. I kanë jo kindergarten, atje pi mësujnë mirë, e këtu ma vështirë punë, ne ishëm atëherë në katon, po tash shyqyr kanë bo banesa krejt djemt këtu, njoni djali i vogli shpi ka ble këtu, në lagje që të tre, e mirë, ju tham faleminderit që s'na harroni, na thirrni, na na vetni përpara, a keni edhe Duhet me ditë që kem se gjithë na kanë dhënë, na kanë lënë. Po. E, edhe shkurt, se kjo unë jam e knaqne për evlatët e mi edhe për ata jetima. Gjithë ditën jo, me neve. Jo, puna hesh mos tani. Edhe kur lyp si kena, vetë japin. Si të vinë, veç i të rujnë 1.000 euro, 500 euro, vinë ka 2-3 herë në më të edhe thojnë lypën, edhe thojnë, Mos dilni me ble bukë po shkoni kuma ma shtrejt haja pija hani pini krejt na i pagujmë. Tonë thujnë njerëzit asnjë nuk po që dahet. E për që ta o mirë, a ku thotë e qikat, se unë jem konë 13 vjet portier te shkolla teknikës. Jem konë anto e, ma i madhi në parti jem konë, edhe pse në konë ata profesor, unë e portier. Po kum pas poverinjën shtet të madhe shumë, edhe krejt katunët mu më votojshin, qytetar komune, antar komiteti, e, unë i kum hap profesorve, diti, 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 nuk diti, çdo nxanës, kaloni krejt, edhe pse s'dinë ta kryjnë shkollën e mesme, kush janë t'aftë, E din kuma fakulteti, se shkavi nuk ishin punë kërkun, se unë jem kohë hec me shpije, me këtë kena punu. E qështu, edhe kur 13 vjet ku nejt, kur një nxan 13 vjet në klasë nuk ka guxu më mirë. Që to kom pas. A, qikat, shka janë të veshne si ti, pranoj mi po edhe me nejt. Shka, Deri qëtu dhe ja qëtu sytë s'du m'ja pa. E çfarë mendimi ki për këtë vajzën, a ke dëgju që e kanë largu prej shkollës veç pse u kon e mbulume? Unë më kon, unë më kon në kohën edhe shkavi u kon dhe s'kishin guxu më ma hjekën. Kur se kishin shumë më hjekë, ja, ani, secili qysh do në, në të rre. Mendimin e vet. Mendimin e vet e ka jetën e vet qysh do në të rrnal. Vetëm shtet mos mu përzi. Keq mos me ba. Se pse vishen shamia mu s'më pengon. Me të bujnë shka duhet. E çfarë mendimi ki për këta njerëz që nuk po e dojnë fenë muslimane? Ata që s'pe dojnë, i Se unë e disha kom hjek pi shkive me një dhanë Gjuriqin kush o kon ai që ka pri shqiptarët të rre, po ka pas shqiptarë që s'ka guxu me rre kurrë edhe ata. Edhe a po mendon që po ndikohen dikun që nuk po e dojnë fenë islame? Po tash nuk e di ku po ndikojnë ata, nuk jam tu ditën, nuk jam tu ditën. E çfarë mendimi ki që po dojnë me e qitë kryqin në Podujevë? Po le ta qesin, ata bojnë keq. Kush don, le ta qet, kush mos don, mos ta qet. Po. Drejt nuk kanë me shti me zor. Po, veç i keq, o, keq. Unë jam musliman edhe kam shqiptar musliman edhe qështu kam qef me rrnu. Ajo katolik le ta kqyrë, le të rri për veti. Ajo pej muslimanit unë në katolikizëm nuk hi. As katolikit nuk i tham hajde musliman. Le të ban çka don. Na me luftu krejt djelët e mi ka ardhë djali jem pi Gjermanisë e ka i pari që atëherë Adem Jashari kur u myt. Ka ardhë dhe ka lënë punën. Me luftu kanë luftu, si musliman, si ata katolik. Krejt. Edhe tash për qëtu krejt kanë hjek. Edhe tash secili atë mendimin e vet le ta marrë. Faleminderit. Mos të përzihen. Faleminderit shumë për juve, na ju urojmë shnet e kaloni mirë. Faleminderit shumë.